Jemi në stinën e verës e shumë kush prej nesh po mendon se ku do të kaloj 2 javët e ti të pushimeve duke zjedhur një prej vendeve të Bregdetit. Por çfarë ndodh gjatë kohës tjetër? Për këtë arsye, kemi të ftuar në studio në këtë momente drejtoreshën e përgjithshme të promovimit të Tiranës, Ylinda Dhame. Faleminderit zonja Dhame që jeni me ne. Faleminderit, ju përftes. Dua ta nis pikërisht nga kjo pyetje, sepse 2 javë janë ato të bekuara pushime, por çfarë ndodh me pjesën tjetër? Ku do e kalojmë në Tiranë fundjavën apo ditët e javës? Çfarë parashikohet? Atëherë, unë ju kam sjell dhe një listë të gjithë aktiviteteve të çfarë po ndodhë në qershor dhe çfarë do ndodhë gjatë gjithë verës. Ne jemi të përgatitur, ishtë të përgatitur për këtar hapje, me zi e prisnim të gjithë, si ne, si bashkia e Tiranës, po dhe gjithë njerëzit, dhe gjithë bizneset, dhe gjithë organizatat, dhe gjithë ata që meren me artë, kulturë, me sport, mjedisa po turizë. Tirana është një kryeqytet, është qytet dhe kryeqyteti që pret turist 365 ditë në vit, sepse sigurisht është kryeqyteti, ka business travel, kryesisht dhe për më tepër turist edhe vendas. Ne punuam shumë në kohën e pandemisë me hapjen e shtigjeve të reja, ku njerëzit mund të kishin mundësi që të ecin në këmbë dhe bënë të mirë edhe për shëndetin edhe një të themi një lloj sporti. Ne në fundjavë sigurisht të gjithë njerëzit, të gjithë ata që jetojnë në Tiranë, të gjithë ata që duan me fëmijët të mos dalin jashtë Tiranës, ne ofrojmë shumë atraksione turistike që shkohet me makinë deri në një vend, pastaj ecet, kemi liçene, kemi lumenj, kemi shpellën e Plumbasit, kemi Bovillën dhe ofrojmë sigurisht aktivitet kulturor, po hapet reja, bëm 5 vjet reja dhe ndërkone kemi aty aktivitetet shumëta, kemi kampionatin e mini futbolit, kemi ditën e bicikletave, kishim dje ditën ndërkombëtar bicikletave, ditën e mjedisit. Me qëse jemi tek dita e bicikletave, që praktikisht ju e përmendët, po hapen shtigjet e reja dhe të themi të drejtë, ne shqiptare duket sikur nuk e duam aq shumë vendin tonë sa e duan të huajt, apo ata që nuk jetojnë këtu mes nesh, por praktikisht unë kam marrë pjesë vetë në një nga këto turet me bicikleta dhe kam përshkuar disa prej fshatrave dhe zonave turistike të Tiranës që të them të drejtën, pavarësisht se jetojmë këtu, nuk e dija që ekzistonin dhe ishin aq të këndshme për t'u vizituar. A është kjo një ftesë për cilin do që të marr pjesë në këto aktivitete të bashkisë apo janë aktivitetet specifikuara kur janë të ndara në kategori? Atëherë ne kemi dhënë mundësinë që çdo kush mund të shkojë dhe vetë organizohet vetë në mënyrë të pavarur nga ne. Por gjithashtu ne organizojmë ture çdo fundjavë me guidat tona. Ajo që e bën më kollaj këtë pjesën e organizimit vetë privatisht është që në faqen tonë të tirana.al mund gjej informacion ku janë agroturizmet, si kalohet, ku janë shtigjet, ku mund shkohet shife diçka për sa i përket të trashëgimisë kulturore, janë të gjitha shumë afër, të gjitha për të përshkruara nga të gjitha moshat dhe nga të gjitha vështirësitë themi, që nga më të lehta deri tek ata që duan themi sporte ekstreme. Por gjithashtu ne kemi aktivitete shumë interesante. Kemi në fark në datën 20 ne do bëjmë triatlonin e Tiranës, i cili është. Do të ndalemi pak te kjo, por le të mbetemi në kuadër të aktiviteteve që lidhen me vendet turistike, me këto pikat kryesore të kryeqytetit. Më lejoni t'ju them që në fundjavë isha tek shkallët e Tujonit dhe mjaftoi një foto postuar nga ty dhe kishte shumë interes nga personat që jemi bashkë, ndiqemi në rrjetet sociale që më thonin ku është, kur praktikisht është një vend kaq i vogël por që ndodhet kaq fare pranë Tiranës dhe është shumë e thjeshtë të shkosh. Por ju përmendët edhe turet që bashkia organizon. Po sigurisht. A mund ta bëjmë më të thjeshtë për ata që na ndjekin dhe nuk kanë mundësi të shkojnë me makinat e tyre, si mund t'i bashkohen këtyre tureve të bashkisë? Atëherë ju duhet të dini që ne kemi dy infopoint në Tiranë. Një është tek mbrapa muzeut historik kombëtar dhe një është tek Pallati i Kulturës që është e sheshit Skënderbe. Aty ne kemi disa fletpalosje që mund të merret informacion për gjithë shtigjet si tiket. Ndërkohë, me transport, edhe nëse nuk shkohet me transport privat, ne kemi transport publik që të çon në të përgjitha pikat më të afërta të gjithë njësive tona administrative dhe ka orar të caktuar çdo gjysmëore. Domethënë ekziston transporti urban deri në qendrën e fshatit, le të themi, të njësisë administrative. Dhe që nga aty, përsëri dhe aty ka informacion që si të shkohet në dhe ka guide rurale, themi, ose lokale për të shkuar deri në destinacion. Pra, është ka që thjesht për të vizituar një nga destinacionet e Tiranës. Mjafton në infopoint, ne zgjedhim pikën ku duam të orientohemi, apo jo. E drejt, kalojmë pak tani të kreja, e përmendët pak, bëhet 5 vjetori i res, dhe me këtë rast, sikur se të e përmendët.
Fillojmë sot një festival tek reja. Çfarë parashikon ky festival dhe cilët janë pjesëmarrës në të? Atëherë aty janë 127 në deri në 25 qershor, janë 127 artistë që performojnë, por do kemi dhe evente lidhje me sportin, themi, dhe lidhje me mjedisin, do ketë filma, do ketë evente ndryshme artistike. Sot filloj me Drena Bazin dhe me Zigzag Orkestra, edhe bëhet një hapja më në fund, gjithashtu përsëri duke ruajtur atë distancën, themi, dhe atë numrin e njerëzve që do të jenë pjesë e këtyre eventeve. Do kemi në sheshin Skënderbej Fan Zone për gjithë muajin për kampionatin Europian. Gjithashtu do kemi në datën 20, si u thash, Tirana Athlon, që bëhet në Fark. Në datën 21 qershor është dita e muzikës, dita ndërkombëtare e muzikës, dhe në 10 pikat të Tiranës do ketë muzikë, do jenë 10 bende të rinj dhe do ketë muzikë nga ora 18 dhe në orën 20 të darkës. Pra një program i ngjeshur, por meqense jemi të rinj dhe të gjithë na intereson kjo pjesa e sportit, duhet të ndalim pak te Tirana Triathlon. Tani është bër tradit, nuk është më një aktivitet që organizohet vende pa vende, apo pa një datë saktuar. Ky është viti i tretë në Mosgabon. Ky është viti i tretë që bëhet Tirana Triathlon. Dhe çfarë sporte është parashikohen atë? Dhe në fakt aty janë tre lloj sporte. Kështu ekziston triathloni. Është noti, bicikleta dhe më pas vrapi. Pra, çdo pjesëmarrës në këtë aktivitet duhet të jetë i gatshëm që t'i nështrohet të treja sporteve? Çdo pjesëmarrës është shumë e rëndësishme që duhet të jetë shumë i stërvitur, sepse nuk është sport për të gjithë. Ata që marrin pjesë quhen, në thonjë se Ironman, bura hekuri ose njerëz hekuri, sepse ka dhe vajza që marrin pjesë, edhe do të thoja që është një sport vërtet i vështirë, por më mirë i shikueshëm, edhe domethënë do ketë mundësi nga të gjithë që të shifet, pasi është shumë afër edhe pjesa e shikueshmërisë për sa i përket notit sidomos. Më lejoni të përfitoj nga rasti që jemi në transmetim të drejtë për drejt. Janë mbyllur aplikimet për këtë aktivitet? Janë mbyllur regjistrimet dhe ne kemi vetëm 100 veta për momentin, sepse është e vështirë hyrja dhe organizimi për më shumë se 100 veta. Do jetë hyrja për shembull në liçen do bëhet 10 e 10 dhe secili ka një kohë individuale. Është shumë interesant si sport. Patjetër. Dhe zhvillohet të gjithë dhe zhvillohet brenda në Fark. Brenda në Fark. Këtë herë kemi gjetur zonën e liçenit apo është bashkë me rrugët korrekt? Aty është bër gjithë vitet, edhe mendohet që aty do zhvillohet ky lloj sporti sepse është shumë i mirë për pjesën e notit dhe ndërkohë është shumë afër me pistën e vrapimit dhe ato të bicikletave. Zonja Dhame, kemi dalur tani më nga periudha e pandemisë, e egër e pandemisë, dhe praktikisht na kujtohet 2 vjet më parë të gjithve që interesoheshim ku ishte një koncert me bende të njohura, bende të famshme, përpiqeshim të blinim një bilet në Italinë fqinje, pse jo në Malë të Zi, pa harruar Maqedoninë e Greqinë. Tirana ishte gjithashtu një ndër pikat ku vinin artistë të huaj dhe ka njohur shumë të tillë që kanë performuar në skenën e saj. Pandemia sa ka ndikuar për të prishur planet e bashkisë në lidhje me ftesën ndaj artistëve të huaj të famshëm? Atëherë, vitin e kaluar, nuk e di nëse mban mend, në mars kishim alumën dhe u shty një vit për këtë vit, pastaj u shty për vitin tjetër dhe në 14 mars 2022 do ta kemi alumën patjetër. Nëse nuk kemi ende një mbyllje të radhës. Shpresoj që mos kemi një mbyllje të radhës dhe ai është caktuar data në 14 mars përsëri të 2022. Ndërkohë, ne hym në vitin që ka fituar çmimin Tirana, çmimin qyteti europian i rinisë dhe ne kemi parashikuar gati më shumë se 1000 evente që do ndodhin gjatë gjithë vitit që janë shumë të rëndësishme, ku një nga gjërat më të rëndësishme që do kemi është lëvizja e të rinjve, nga 5000 të rinj që vijnë nga jashtë në Tiranë dhe 5000 të huaj që ikin nga Tirana nëpër vendet e tjera. Që do të thotë jemi në pritje të gjithë aktiviteteve që do ndodhin vitin tjetër dhe Tirana do kthehet siç është faktikisht një qytet rinor. Dhe mezi po e presim, jemi duke përgatitur të presim shumë të huaj dhe shumë shqiptar nga diaspora, gjithashtu dhe nga qytetet e tjera, sepse do jetë një organizim që do bëhet dhe me qytetet e tjera të Shqipërisë, pavarësisht se çdo gjë do ndodhë në Tiranë. Që do të thotë, shpresojmë
që nuk do kemi virus, ose që do kaloje avash-avash kjo histori, ne do shkojmë njësoj me vendet e Europës, njësoj me vendet fqinje, përsa i përket masave, si që po shkojmë faktikisht, edhe jam e lumtur që jemi hapur përpara të gjithëve dhe nuk kemi ato barierat përsa i përket hyrjes së kufizimeve të huajve që vinë në Shqipëri. Kështu që kanë filluar të huajt të vinë në Shqipëri, kanë filluar të huajt të vinë në Tiranë, po i shihni është e prekshme sepse çdo ditë i shohim rrugëve. A ka një numër bashkia e Tiranës për gjithë vizitorët e huaj që akomodohen në biznes akomoduese apo vinë të vizitojnë qytetin? Po sigurisht, po këtë vit dhe vitin e kaluar ne pothuajse nuk kemi pasur fare. Ose vetëm të huaj që kanë jetuar dhe jetojnë në Shqipëri ose punojnë në Shqipëri. Po ndërko, jemi duke bërë statistika dhe nuk kemi i numër, cakt, sepse sa po ka filluar kjo gjë, dhe mund t'ju them që vera dhe aktivitetet tona, që janë të themi dhe aktivitetet ndërkombëtare, kemi filluar të punojmë dhe për promovimin e Tiranës dhe për promovimin e aktivitetet jashtë Shqipërisë, që duam të thithim në këtë formë edhe të huajt. Zonja Dhame, ka edhe një anë tjetër të medaljes, që janë zërat kundër. Pra, teksa flasim për gjitha aktivitetet që bën Bashkia Tiranë, ka dhe nga ta zëra që thonë që po harxohet tepër dhe nuk po kanalizohen të ardhurat e mbledhura nga taksat e qytetarëve aty ku duhet dhe tek vlerat artistike që duhet të përcillen. Çfarë përgjigje keni ju si drejtoreshë përgjithshme në lidhje me këtë akuzë? Po është e vërtet që ka zëra kundër, me gjitha të unë shofë që ka një pjesmarje tjerë zakonshme në aktivitetet që bën bashkia, ose që mbështet bashkia, sepse nuk i bën vetëm bashkia. Janë aktivitetet që i bën organizatat rinore, organizatat kulturore, organizatat e artë, organizatat e sportit dhe bashkia i mbështet. Që të thotë, ka një pjesmarje të madhe, të të rinjve, të fëmijve, po dhe të prindërve. Edhe unë mendoj që ka shumë më pak se që duhet të ketë aktivitete, sepse duhet të ketë më shumë, absolutisht. Edhe mund të them në një shprehje në qikë më populore që me këtë lojë mbështetje, po hambuk shumë njerëz në këtë kohë pandemie që ka qenë kohë e vështirë për gjithë, sidomos artistët, sidomos muzikantët, sidomos një pjesë e shoqërisë që nuk mundi do të punoj në këtë kohë pandemie. Kështu që nuk e shof kaq të errët situatën me njerëzit, jam e bindur që zërat kundër janë bërë pastaj pjesë e aktiviteteve tona. Dhe mund të them që kemi buxhetin më të ulët përsa i përket gjithë vendeve fqinje, përsa i përket artit dhe kulturës, dhe kjo nuk është një gjë që na krenoj, por duhet të shtohet çdo vit më shumë, që të kemi mundësi që të kemi jo vetëm mbështetje, por të themi nga një herë edhe për mëshirë, por të kemi mbështetje dhe për pjesën cilësore, por përsa i përket cilësisë, kërkon gjithmonë çmime më të larta, gjithmonë mbështetje më të lartë. Dhe kjo është arsyeja që dhe të huajt që vinë në Shqipëri, përsa i përket të huajve këngëtar, të themi, të famshëm, që të kemi mundësi ta bëjmë Shqipërinë atë hubin e gjithë Europës ose të Ballkanit, ku të kemi mundësi që të ftojmë këngëtar të famshëm këtu që të vinë të gjithë, të vinë turistë, të konsumohen, të ketë konsum ekonomik sidomos. Por këto kërkojnë investime shumë të mëdha, që jo vetëm nga shteti duhet të mbështetet, por edhe nga privati. Dhe të them të drejtën, kanë qenë partnerët tonë, edhe private me sa kanë pas mundësi. Me gjitha të unë, mendoj që duke u hapur Shqipëria, Tirana, pa tjetër do ketë më shumë investime. Viti tjetër, ju premtoj që do ketë një fond goxhat madhë përsa i përket aktiviteteve rinore, propozimeve që do ketë sportive, po gjithmonë në lidhje me rininë. Dhe shpresoj që ai fond që do jetë për vitin tjetër të vazhdoj të rritet, jo të zvoglohet. Eksakt. Dhe me qenë se jemi tek aktivitetet, unë dua të lëmë një anë pak aktivitetet e Bashkisë Tiranë dhe të ndalem tek ajo që më ngacmon gjithashtu edhe interesin, Rally Albania. Dhe kush më mirë se ju është një promovuese e këtyre garave të terrenit ekstrem. Rally Albania, për fatë mirë, zhvillohet këtë fundjavë. Sa interesante është si vjetë? Si vjetë janë 300 huaj, 300 ekipe që të thotë janë gati 1000 veta, që vinë Shqipëri, bashkë me Shqiptarët, edhe janë nga 30 shtetet e Europës, ju thash është shumë rëndësishme për ne që nuk ka kufizime dhe nuk ka karantinë për gjithë huajt që vinë Shqipëri. Për mos t'i frenuar e karantinuar si kur se ndodhë në shumë shtetet e tjera. Po, si që ndodhë në gjitha shtetet e tjera, dhe Shqipëria dhe me zikën pritur të gjithë sportistët, janë regjistruar sportist dhe amator, jo vetëm profesionist, se kjo është shumë rëndësishme, mjaftojnë që disa të kenë disa kushte që janë specifike për të hyrë në garë. Shpresoj që gjithë shka të shkoj mirë, gara fillon nga Vlora dhe
ishte Vlora, e hapa me Vlorën sepse është një qytet turistik, ofron shumë, është bërë shumë e bukur. Mendoj që do kënaqen shumë në gjitha të pjesën e që nga lumi Vlorës në Nart, në Karaburun, do kemi Sazanë një vizitë aty. Real Albania tashmë ka 17 vite dhe promovon Shqipërinë në gjitha pikat ku nuk shkon askush tjetër. Nuk shkon askush tjetër, nuk shkon këmba, nuk shkon makina normale, po shkohet vetëm me off-road. Dhe unë mund të them që jam e vetmja që uroj mos shtrohen rrugët, sepse nuk vjen dot kjo lloj garmi. Megjithatë, Shqipëria ofron shumë. Ka një terren të jashtëzakonshëm, malor, fushor, kodrinor, në Lumej, në Liqene, edhe është një vend i jashtëzakonshëm, ka njerëz jashtëzakonshëm, ka një traditë të jashtëzakonshme të mirëseardhjes, kulinarin është një yll, themi që ne shpresojmë mos ta prishëm, mos ta modernizojmë, sepse ashtu siç është shumë në rregull dhe vin me shumë qejf. Shpresoj të shkojmë mirë nga ana sigurisë, sepse edhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe kjo ishte pyetja ime e radhës, sepse siguria është kryesore në këtë sport ekstrem ku ka gjithashtu edhe të lënduar. Po. Si parashikohet? Keni stafe mjekësore me vete që mësojnë? Kemi stafe mjekësore, kemi shumë stafe mjekësore. Është investuar shumë në këtë pjesë gjatë gjithë tyre viteve. Ka mjek dhe infermier me motor dhe me makinë që shkojnë gjithmonë furistrat, që shkojnë në pikën më të largët aty ku mund të ndodhi aksidenti. Pjesën e çipave që kanë të gjithë që e kanë në trup, që në çdo vend gjendem brenda gjysmore. Kemi komisarët tan, është një organizim të themi me një cilësi ndërkombëtare. Mund të them me krenari që është gara e vetme në Europë që është e llojit të tillë, që ka pjesën teknike shumë të rëndësishme, pjesën e sigurisë shumë të mirë, por edhe pjesën turistike. Duhet jemi krenar gjithë, jo vetëm unë, apo gjithë ekipi jonë, apo Edvini që ju njihni që është bashkëorganizator, edhe me shumë pak investim nga të gjithë privatët, kjo garë po ecën, sepse vetë garusit paguen për të qënë pjesë e kësaj gare, dhe kjo e ka bërë më të rëndësishme këtë gjë. Flitet shumë për këtë garë në gjithë forumet sportive, por kemi dhe të inkorporuar pjesën e medias që janë të huaj, që vinë, fotografojnë, bëjnë video, pastaj e shpërndajnë në përvëndet të tyrë, në për gazetat, apo në për revistat e sportit, në përvëndet nga nërdiket, dhe rritë afer në Balkan. Dhe ishte gjithçka që duhet të dinim jo vetëm për Ellin, por edhe mbi aktivitetet e Bashkisë së Tiranës. Prandaj, nëse jeni të interesuar se çfarë të bëni këtë qershor apo edhe gjatë muajve pasardhës të verës, në Tiranë ka gjithmonë një mënyrë se si mund të kaloni kohën tuaj dhe të jeni ndoshta pse jo edhe aktor kryesor ndër aktivitetet kryesore që organizohen, të merrni pjesë në to dhe pse jo të dërni edhe me një çmim. Bashkia Tiranë nuk e di për bashkitë e tjera, sepse kemi fokusin vetëm të Bashkia Tiranë. Sot është ajo që nuk ka vend vetëm për qytetarët e saj, por është e hapur për gjithë kënd, anë mban vendit edhe jashti. Jurinda Dhame, faleminderit që ishit me ne dhe na sollët për informacion dhe lajme të mira më në fund që kanë të bëjnë kundër pandemisë, por mbi të gjitha mbi sportin dhe aktivitetet që shoqërojnë atë. Faleminderit edhe një herë.